Top Channel ka mësuar të tjera detaje lidhur me dosjen hetimore të ish ministrit Ilir Beqaj dhe personave të tjerë, të cilët lidhen me të dhe dyshohen se kanë përfituar nga fondet e bashkimit europian, në kohën kur Beqaj drejtonte Saspak. Nga hetimet ka rezultuar se personi që akuzohet së bashku me Beqajn dhe njihet si një nga njerëzit e afër të ish ministrit, Ermal Kurtulaj është marrë me çdo detaj për të arritur në rregullimin e faturave fiktive dhe për të fryrë më pas çmimet për tenderin, që është organizuar për një event që financohej nga Saspak, por që fituesit ishin paracaktuar me kohë dhe që restoranti që kishte marrë shërbimin ishte zona e Beqajt. Praktikisht, eventi ishte organizuar në datat 3-5 prill 2023, ndërsa vulosit dhe firmosit për tenderin u bën mes muajve qershor, korrik, gusht 2023, ndërkohë që do të duhet të ishin bërë për para eventit. Ky fundit në një nga komunikimet që ka pasur me Gazment Prengo në administratori restorantit Gzona, i shkruan se duhet bërë fatur për landues pagesë me bank për shërbim catering apo shërbim restoranti, si të duash, i thot ai, për 350 persona me një total vlerë 33.250 euro pa TVSH. O Ermal, o Gazi, Landuesin e kena si klient të hapur? Po, kemi bë veprim her pas here me Landuesin. Duhet mi bëj fatur Landuesit. I bën aty atëherë? Po. Po mirë, ta nisin. Ato ça? Ta nisi un ta shti se ça do shkrush. Në rregull. Do me thënë, do shkrush. Shërbim catering është ajo eventi i turizmit që bëm te pallati i kongreseve. Minis, minis ato dhe t'ja nis un direkt. Në vim të bisedës, Gazment Prenga i dërgon një foto me emrat e stafit të ndërkohë Kurtulaj, e udhëzon duke i thënë që t'i bëjë të gjithë. Personeli dhe konferenca në total do të shkonte 245.000. Hetuesit kanë sekuestruar në zyrën e Kurtulajt një dosje në të cilën janë gjetur dokumente dhe shënime me shkrimdore, që lidhen me këto tendera për të raakorduar datat e ofertave, ardhja tyre si dhe lidhja e kontratës, nga të cilat kuptohet që dokumentacioni rezulton të jetë krijuar më vonë, konkluzion ky i mbështetur dhe nga bisedat e zhvilluara mes personave të përfshirë, të zhvilluara në periudhën kohore korrik 2023 dhe në vijim, që qartësisht bëjnë fjalë për hartim, korrigjim, firmosje, protokollim të dokumentit mbi këto procedura prokurimi, të cilat logjikisht dhe sipas ligjit duhet të ishin bërë përpara zhvillimit të eventit për të cilin janë prokuruar shërbimet dhe produktet. Nga grumbullimi i fakteve gjatë hetimeve, ka rezultuar se dokumentet janë hartuar më vonë dhe procedura e tenderimit në fakt nuk është kryer fare, por është plotësuar më vonë si e tillë për efekt dokumentimi.